Tje zonja dhe zotrim, po filloj me edicionin e lajmeve qëndrore këtu në Kanal 10. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor. Vritet një 22 vjeçar në Lipjan, plagosën dy të tjerë, familjarët e viktimës të thonë se njëti nuk njihte të dyshuarit dhe se nuk ishte probleme me askënd. Sulmohet me armë zjarri njësia policisë kufitare në Veri, ishte duke vendosur një bark patrulluese në liçenin e Ujmanit, kërkohet që njësia speciale të vendoset në komunat me shumicë serbe. Njësë të çështjeve politike konsiderojnë të pashmangshëm krimin e asociacionit, thonë se qeveria duhet të kërkoj njohje reciproke nga Serbia në këmbim të marrëveshjes. LDK akuzon qeverinë se po injoron krizën energjetike e po luan rolin e spektatorit, nga shoqëria civile thonë se masat emergjente të miratuara nuk do të zbusin dëmin që do të shkaktohet qytetarve. Java e maraklive në Bau. Oferta vlen nga 29 korek deri me 7 gusht. Bau Market. Bau Shambull. Një 22 vjeçar ka mbetur i vrarë pas një zënke që ndodhi në rrëmjen e së pramtes në një lokal në Lipjan. Familjarët të viktimës kanë treguar se i njëjti nuk njihej me të dyshuarit dhe se nuk ishte i përfshirë në ndonjë zënkë më parë. Si pasojë përleshjes së të plagosur mbetën edhe dy persona tjerë, njëri prej tyre ishte kalimtar. Zënka nisur verbalisht me stërinjeve GS, MG dhe DG, përfundoi tragjikisht për këtë fundit. E gjithë zënka filloi mbrëmjen e së premtes në një kafene në qendër të Lipjanit, e cila më pas u përcoll edhe me përleshje fizike dhe gjuajtje armësh. Lokali në të cilin ndodhi zënka tashmë është mbyllur, derisa në këtë pjesë të rrugës, sipas dëshmitarëve, ndodhi edhe gjuajtja me armë, ku mbeti i vrar DG 22 vjeçar. E familja Gashi, e cila një natë më parë humbi djalin, të shtunën ka hapur dyert për ngushëllime. Ndonsa ata nuk pranuan të flasin para kamerës, pra pasaj për Kanal 10 kanë thënë se 22 vjeçari dhe të dyshuarit nuk njiheshin mes vete, derisa kanë shtuar se i ndjeri nuk kishte pasur ndonjë zënk më dike më herët. E vdekje në 22 vjeçarit e ka konfirmuar për Kanal 10 edhe policia e Kosovës. Si pasoje të shtënave me armë zjarri mes disa personash, janë lënduar tre persona ku njëri prej tyre s'ka mundur t'ju mbjetoj plagëve dhe ka ndëruar jetë. Si pasoje përleshjes, të plagosur mbetën edhe dy persona, ku njëri prej tyre ishte kalimtar rasti. Nga klinika emergjente kanë treguar se një nga të plagosurit është dërguar për trajtim në klinikën e kirurgjisë abdominale, ndërsa tjetri është liruar për në shtëpi pas trajtimit të marrë në klinikën e ortopedisë. Tre persona janë pranuar në emergjencë mbrëmë, një i vdekur dhe dy të plagosur. Njëri është pranuar për trajtim të mëtutjeshëm në klinikën e kirurgjisë abdominale, kurse tjetëri pas trajtimit është lëshuar për në shtëpin nga ortopedi. Nga policia kanë thënë se kanë ndërmarrë veprimet hetimore për arrestimin e personave të dyshuar, si dhe janë duke punuar për ndriçimin e plotë të rastit, i cili është cilësuar si vrasje rëndë. Njësia policore, stacionit policor për mbikëqyrjen e Kufirit në Zubin në Potok është sulmuar të shtunën me armë zjarri, derisa ka qenë duke vendosur një bark patrulluese në liçenin e Ujmanit. Nga policia kanë thënë se në drejtim të njësisë kufitare është shtënë 10 herë, por që asnjë nga zyrtarët nuk ka marrë lëndime. Ekspertë të sigurisë kanë kërkuar që sa më parë në veri të vendit të vendosen njësitët e specializuara të Kosovës. 10 herë është të shtunën me armë zjarri në drejtim të njësisë policore kufitare në Veri. Policia Kosovës ka njoftuar se njësia policore ishte duke vendosur një bark patrulluese në liçenin e Ujmanit, kur edhe është sulmuar. Por që asnjë nga zyrtarët e njësisë policore nuk ka marrë lëndime. Njësia policore ka njoftuar se në drejtim të tyre ka pasur të shtëna me armë. Kanë qenë afërsisht 10 të shtëna me armë zjarri. Të shtënat kanë qenë të një pas njëshme nga pjesa tjetër e liçenit dhe kanë goditur afër barkës së policisë. Nga këto të shtëna nuk ka persona të lënduar. Në asistencë të njësisë policore kanë shkuar njësia ndërhyrjes së shpejt e policisë kufitare. Policia po vazhdon të vëzhgoj terenin dhe ta trajtoj rastin.
për shkak të sulmeve të vazhdueshme ndaj zyrtarëve të njësisë policore kufitare. Ekspertë të sigurisë po kërkojnë që në veri të vendit të dërgohen njësi të specializuara të policisë Kosovës. Me vetë faktin që deri më tani nuk ka të arrestuar ndonjë i dyshuar në veriun e Kosovës, kjo tregon se ata të cilët po shtijnë me armë zjarrin në policinë e Kosovës, ata janë të specializuar dhe mirë të informuar dhe të organizuar. Mirë po unë mendoj që nuk është qëllimi që të vritin do një pjestari policisë të Kosovës, po qëllimi është që të mbajnë situatën e tensionuar. Eksperti sigurisë Fadel Kajtazi ka thënë se shërbimet inteligjente duhet të punojnë më shumë për identifikimin e personave të përfshirë në sulmet ndaj policisë. Si pas ti, institucionet duhet të adresojnë këto akte të cilat i konsideron si terroriste. Institucionet kanë obligim që të përgjigjen kësaj situate, në radhë parë shërbimet inteligjente duhet të jenë më aktive, të identifikojnë këta persona, kush janë, të kenë informacion për lëvizjen e tyre dhe ndoshta edhe për arrestimin e tyre. Në më shumë se 10 raste të ndryshme, policia e Kosovës gjatë këtij viti ka qenë cak i sulmeve në komunat me shumicë serbe në vend. Kryeministri i vendit Albin Kurti ka reaguar pas sulmit ndaj zyrtarëve policorë në liçenin e Ujmanit. Ai ka thënë se në lidhje me rastin po zhvillohet një hetim i plot. Fatmirësisht nuk ishte viktima dhe tani po zhvillohet një hetim i plot. Sot rrugët janë pa barikada, por bandat kriminale vazhdojnë të barikadojnë vetën kundër agjencive tona të zbatimit të ligjit dhe luftës son kundër krimit të organizuar, ka shkruar Kurti në Twitter. Krimi asociacionit komunave me shumicës sërbe po vlerësohet të jetë bërë i pashmangshëm për vendin. Njohës të çështjeve politike thonë se asociacioni ka hyrë në një rrugë pa kthim dhe se qeverisi ka mbetur vetëm që ta pranoj atë. Sipas tyre, qeveria duhet të tregohet e zgjuar që me krimin e asociacionit të kërkoj njohjen reciproke nga Serbia. Our perspective, the long-term... Pas deklaratave të dërguarit të posaçëm të SBA-s për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar, njohës të çështjeve të politikës e kanë parë të pashmangshëm krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Escobar një ditë më parë ka thënë se në takimin e 18 gushtit në Bruksel pret që të diskutohet edhe për krijimin e asociacionit. Ndërsa njohës i marrëdhënieve ndërkombëtare, drejtori Arifi, ka thënë se krijimi i asociacionit ka hyrë në një rrugë pa kthim. Andaj, ai është shprehur se qeveria Kurti duhet të tregohet e zgjuar me krijimin e asociacionit, të kërkoj njohjen reciproke nga Serbia. Asociacioni është i pashmangshëm, jo a do të bëhet, po ai do të bëhet, varësisht se kush do të jetë kryeministër, por nëse qeveria Kurti tregohet e zgjuar strategjike dhe diplomatike, mund ta, po themi, ta rumullaksoj një statut i cili do t'i përgjigjej të gjitha kërkesës së Komitetit Serb, por njëkohësisht duke respektuar të gjitha rregullat, ligjet dhe kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pra ashtu siç po na kërkon partneri jon strategjik SBA-ja. Njohësi politikës e jashme, Akri Qipa, ka thënë se deklaratat e të dërguarit të posaçëm të SBA-s, se asociacioni nuk duhet të jetë si shtet brenda shtetit, janë sinjale pozitive se vendi nuk duhet të friksohet nga krijimi i tij. Sipas tij, qeveria e opozita duhet të harmonizojnë qëndrimet në mënyrë që të bëjnë një propozim sa më të konsoliduar në Bruksel. Marrëveshja e Brukselit nuk duhet të jetë kur mbi kushtetutën e Kosovës, sikurse ishte pretendimi i risht i kryeministres Brnabić në Serbi, dhe besoj se deklarata amerikanëve, të cilët kanë qenë shumë më parimore drejt për drejtë në këtë pikë se pala europiane, si Bashkimi Evropian, është për të përshëndetur dhe duhet përqafuar nga qeveria e Kosovës sa më shpejt. E kryetari i Asociacionit të Komunave të Kosovës Azan Brahimi ka thënë se asociacioni nuk duhet të krijohet me kompetenca ekzekutive. Do thonë asociacionet as në Evropë nuk kanë ndonjë kompetencë ekzekutive, por duhet, do thonë, në bazë të grupit punus, në bazë të gatishmërisë dhe të bazisë ndërkombëtare që ta përkro këtë grup punus, të dalë me një model i cili nuk do të acenoj kushtet të shmërinë e Republikës së Kosovës.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić kanë pranuar ftesën e Bashkimit Evropian për të takuar më 18 gusht në Bruksel. I dërguar i posaçëm Amerikan për Ballkanin, Escobar ka thënë të premten se pret zbatimin në të gjitha marrëveshjeve të arritura me Serbin, përfshirë këtu edhe asociacionin. Kosova po vazhdon të mos marrë sinjale pozitive nga 5 vendet e Bashkimit Evropian që ende nuk e ka njohur pavarësinë e vendit. Për këtë deputetë opozitës po kritikojnë qeverinë, e cila sipas tyre nuk ka platformë se si t'i qaset këtyre vendeve. Ndërkaq njohës të çështjeve politike në vend të thonë se njohja pavarësisë nga 5 vendet e Bashkimit Evropian varet edhe nga dinamika e dialogut Kosovë-Serbi. Për kundër vizitave të vazhdueshme në Greqi nga krerët e shtetit të Kosovës, Athina vazhdon të mos jap sinjale pozitive sa i përket njohjes pavarësisë së vendit. Qëndrim në këtë drejtim nuk kanë ndryshuar as 4 vende tjera të BE-s, Spanja, Slovakia, Çipro e Rumania. E për këtë po fajsohet qeveria e Kosovës. Deputetja e AK-s Time Kadria i ka thënë se ekzekutivi nuk po di se si t'i qaset këtyre shteteve. Si pasaj, vizitat e vazhdueshme të Kryeministrit Kurti në Greqi kanë qenë të pakuptimta. Ne kemi ngritë shqetësimin, sepse është pengjes në çdo iniciativë që e merë Kosova në arenën ndërkombëtare, sepse kemi 5 vendet e Bashkimit Evropian të cilat nuk e ka njohë pavarësinë e Kosovës, dhe në këtë momentum, për shembull, ata janë pengjes. Për shembull, po flitet se qeveria kërkon të aplikoj për antarësim në BE, po ne nga zyrtarët e Bashkisë Evropiane që kemi pas kontakte, sepse s'kem drejt i citojmë, thonë se duhet një konsenzus, edhe veç me hyjnë në agjendë, ajo duhet konsenzusit të gjitha vendeve të Bashkimit Evropian. Por ndryshe nga Kadria, i deputeti lëvizjes vetëvendosje e Hakia Bazi ka thënë se njohjen nga 5 vendet e BE-s varen edhe nga dinamikat e brendshme në këto shtete. Kjo biseda me Greqinë, po edhe me shtete tjera, mos njohë se është në nivele të ndryshme, varet rejt edhe prej angazhimit tonë, por edhe zhvillimet e dinamikat e brendshme që kanë shtetet, sidomos kur ka fushata elektorale, ka kostët madhe politike për ndryshim pozicioneve, ka nga dalsim e mande intensifikohen. Ndërka shnjohës të çështjeve politike kanë vlerësuar se njohja e pavarësisë nga 5 vendet e BE-s varet edhe nga dinamika e dialogut Kosovë-Serbi. Sa më shumë avancime që të ketë në dialog, sa më shumë marrëveshje që të arrihen, aq më shumë parafrohet edhe ideja e arritjes në marrëveshje finale, e cila gjithsesi se do të nënkuptoj edhe njohjen nga këto 5 vende. Gjatë kësa jave, Kryeministri i Spanjës Pedro Sanchez gjatë një vizite në Shqipëri ka thënë se pavarësia e Kosovës ka shkelur të drejtën ndërkombëtare. Deputeti i Parlamentit të Ukrainas Oleksi Gonçarenko ka dorëzuar një draft të rezolut në organ ligjvanës ku bëhet thirrje që Ukraina të njohë pavarësinë e Republikës Kosovës. E këtë ka bërë të ditur në rrjetin e tij social Facebook, derisa ka thënë se shpreson që vendi i tij të njohë pavarësinë e Kosovës sa më parë që të jetë mundur. Dorëzova në Parlamentin Ukrainas një rezolut për njohjen e pavarësisë Kosovës. Ukraina ndan vlerat perëndimore dhe do të përkrahet demokracinë kudo në botë. Shpresoj që Ukraina do të njohë pavarësinë e Kosovës sa më parë të jetë mundur, ka shkruar deputeti Ukrainas. Lidhja demokratike e Kosovës ka akuzuar qeverinë se po luan rolin e spektatorit dhe po injoron krizën energjetike që ka prekur vendin. Antari i kryesisë LDK-së Besian Mustafa ka thënë se ekzekutivi nuk po ndërmerr asnjë mas në zbutjen e krizës, derisa ka deklaruar se gjendja ekonomike e qytetarëve po rëndohet. Ndërsa nga shoqëria civile kanë thënë se masat emergjente të miratuara për furnizim energji nuk do të mund të zbusin dëmin që do të shkaktohet qytetarëve. Partitë opozitare dhe shoqëria civile kanë akuzuar qeverinë e Kosovës se nuk po ndërmerr asnjë hap konkret në lidhje me krizën energjetike.
Antuari kryesisë së LDK-s Besian Mustafa ka thënë se ekzekutivi po luan rolin e spektatorit dhe po injoron krizën. Mustafa është shprehur së përkundër para lajmërimeve të tyre për krizën energjetike. Qeveria nuk po i ndëgjon e po e mohon ekzistencën e krizës. Qeveria ende s'ka ndërmarr asnjë mas apo hap konkret. Qytetarëve tanë në këtë dimër të mos ushtohet edhe një barë me xhepin e tyre. Qeveria merr vendime boshe. Kompanitë e sektorit energjisë janë zhytur në borxhe ndaj njëra tjetrës dhe ndaj tregut ndërkombëtar. Qeveria premton 90 milion euro subvencione për energjinë, ndërsa sektori energjisë po shkon drejt bankrotimit. Mustafa ka përmendur edhe masat të cilat duhet të merren në zbutjen e krizës. Remonti me kohë i bloqeve të kekut, sigurimin në kohë i importit të energjisë elektrike përmes kontratave, afatgjatave me kosto të përballueshme, eliminimi tërsishëm i TVSH-s në faturat e energjisë elektrike, eliminimi i tarifave diskriminuese, masa nxitëse për përdorim të burimeve alternative për grohje, masa nxitëse dhe financuese për eficiencë të energjisë. Nga shoqëria civile kanë thënë se masat emergjente të miratuara nga Kuvendi i Kosovës për furnizim me energji elektrike nuk pritet që të ndihmojnë në zbutjen e krizës. Liron Gjocaj nga Instituti për Politika Zhvillimore ka deklaruar se masat e marra nuk do të zbusin dëmin që mund të shkaktohet qytetarëve të Kosovës muajt e arshëm. Ai ka paralajmëruar se kriza energjetike në dimrin e arshëm do të jetë më e thellë se ajo e vitit të kaluar. Ne kemi rekomanduar heqjen e TVSH-s për panele solare, heqjen e TVSH-s për peletin, heqjen e TVSH-s për pumpat termike dhe subvencionimin e tyre, për shkak se e din që këto janë masa të cilat do të incentivonin qytetarët të shtonin masat eficiencës e energjisë dhe të njëjtën kohë të kthejnë konsumin e tyre ka energjia e gjelbër dhe të reduktojnë konsumin e tyre nga energjia fosile, të cilën sot në Kosovë nuk e kemi të mjaftueshme. Ministrja e Ekonomisë Artane Rizvanolli ditë më parë ka thënë se rritja e çmimeve të energjisë në tregun evropian do të ndikojë negativisht edhe në Kosovë gjatë muajve në vijim. Veteranët e luftës ushtrisë çlirimtare të Kosovës kanë paralajmëruar protesta nëse nuk përfshihen në projekt ligjin që jap rrugë rritjes së pagës minimale. Kryetari i shoqatës së familjarëve të dëshmorëve Gjavet Jashari ka thënë se protesta do të jetë forma e parë përmes së cilës do të kundërshtojnë miratimin në lexim të dytë të këtij projekt ligji, derisa ka theksuar se nuk do të mbajnë përgjegjësi nëse protesta do dalë jashtë kontrollit. Ai shtoi se e përgjegjësia bartet te qeveria dhe jo te veteranët, të cilët sipas tij po i kërkojnë të drejtat e tyre. Ne do të protestojmë, ne do ta kundërshtojmë, ne do të konsultohemi edhe me organet tona drejtuese, pra organizata veteranëve dhe dy shoqatat, këtë rast e invalidëve dhe familjeve dhe dëshmorëve dhe forma e parë do të jetë protesta. Dhe nuk garantojmë nëse eskalon situata, sepse është qeveria dhe kryeministri në këtë vend që po e ban një veprim për me ardhur deri këtu dhe mendoj që përgjegjësitë binë mbi ato që i shkaktojnë problemet, jo ata që kërkojnë të drejtat e tyre. Klinikës së pulmologjisë në qendrën klinike universitare të Kosovës kanë filluar të mbushën me pacientë të infektuar me COVID-19, pothuajse të gjithë shtretërit. Nga kjo klinikë thonë se gjendja pacientëve është stabile, derisa tregojnë se numri i qytetarëve që po kërkojnë trajtim ka filluar të rritet. Ndërsa nga Ministria e Shëndetësisë kanë deklaruar se gjendja në klinikat e QKK-s, e spitalet rajonale, vazhdon të jetë menaxhueshme dhe pas rritjes së numrit të infektuarve. Më pak se 10 shtretër i mbetën të lirë klinikës së pulmologjisë në QKK gjatë kësaj jave. Për shkak të rritjes së numrit të infektuarve me COVID-19 në këtë klinikë është rritur edhe numri i pacientëve të hospitalizuar. Drejtori i pulmologjisë Musa Hoxha ka thënë se pacientët përgjithsisht janë në gjendje stabile. Gjendja atyre është stabile dhe nuk kemi ndonjë pacient shumë të rëndë që ka nevojë edhe për mjekim intensiv qendror. Hoxha shprehur se me rritjen e numrit të infektuarve është rritur edhe numri i pacientëve që kanë kërkuar trajtim mjekësor.
Me gjithë se si pas ti, numri i pacientve që po hospitalizohen është i ullët në krasje me numrin e rasteve të reja të infektuara që po raportohen për çdo ditë. Numrit e infektuarve ka një muje më tepër që është rritur, po ky numër të infektuarve me virusin SARS-CoV-2, që është një nga të nën variantet e omikronit e deltës, nuk ka treguar në virulencë të madhe. Numri pacienteve të hospitalizuar ka filluar të rritet edhe në klinika tjera të QKUK-s e në spitalet rajonale. Shërbimi spitalor klinike universitari i Kosovës ka bërë të ditur se në mjekim nga COVID-19 në këto institucione janë 82 pacient. Për kundërritjes e numrit të infektuarve nga Ministria Shëndetësisë, kanë thënë se situata aktualisht është e menaxhueshme. Si pas kësaj ministrie, edhe masat aktuale mbrojtëse ndaj këti virusi janë të mjaftueshme për të mbajtur në menaxhim situatën. Situata me COVID-19 për kundërritjes e rasteve është menaxhueshme, dhe se QKUK dhe spitalet e përgjithshme kanë relativisht një ngarkesë më së të përballueshme me rastet e pacientëve të spitalizuar. Situata monitorohet në baza ditore, ndërsa vlerësimet aktuale janë se masat në fuqi janë të mjaftueshme dhe janë të ngjashme me vendet e tjera të rajonit dhe Evropës, dhe se vaksinimi mbetet masa më efektive dhe më lehtë e realizueshme në këtë fazë të COVID-19. Infektolog në vend kanë thënë se gjendja me pandemin është edhe më rëndëse që po paraqitet. Si pas tyre, numri i të infektuarve është shumë i madhë se që është raportuar deri tani. Një viktim është regjistruar në 24 orët e fundit nga COVID-19. Nga testimi 2779 mosrave, 930 kanë rezultuar pozitiv me virus. Gjithë kësaj kohë e nshëruar 1479 persona, derisa numri rasteve aktive me virus ka shkuar në 8702. 65 persona.